Keni probleme me gazrat e stomakut pas ushqyerjes, ekspertët e shëndetit ju tregojnë mënyrat si ti paksoni. Gazrat e stomakut shkaktojnë kryesisht nga gëlltitja e pavullnetshme ajrit gjatë ushqyerjes, por edhe për shkak të shpërbërjes ushqimit në zorrën e trash. Ushqimet të caktuara, siç janë fasulet, dardhat, brokoli, kërpudhat, qumështi, drithrat e plota dhe mollët kontribuojnë në shtimin e gazrave në stomak. Si ti paksoni gazrat e stomakut pas ushqyerjes? Ekspertët të cilët thonë se hapi parë drejt paksimit dhe eliminimit të gazrave të stomakut është padyshim kafshimi dhe përtypja e ushqimit. Ushqimi duhet përtypur mirë përpara se të gëlltitet dhe të tretet më lehtë. Hapi i dytë i rëndësishëm është që pas të ngrënit të qëndroni ulur por drejt në mënyrë që të zbutet presioni abdominal dhe të lehtësohet nxjerrja e gazrave. Një tjetër hap i rëndësishëm është ecja pas konsumit të një vakti. Ecja ndihmon shumë për tretjen, paksimin e gazrave dhe të fryrjes që shfaqet pas ngrënjes. Hapi katërt është pirja me njëhershme pas vaktit të çajit të nenexhikut, i cili qetson muskujt e përfshirë në sistemin tretës, duke lehtësuar nxjerrjen e gazrave. Studimet shkencore mbi këtë çështje konfirmojnë se ushqimet e pasura me probiotik janë shumë të rëndësishëm në paksimin e gazrave të stomakut. Por çfarë janë probiotikët? Probiotikët janë një lloj bakteri mirë që jeton brenda sistemit tretës dhe mban të balancuar florën intestinale. Probiotikët ndihmojnë për të baraspeshuar nivelin e mikroorganizmave në florën intestinale në mënyrë që organizmi gastrointestinal të tres ushqimin siç duhet. Na mbrojnë nga patogjenët, pra nga mikroorganizmat e dëmshëm. Pastrojnë organizmin nga përbërësit e dëmshëm, prodhojnë vitamina dhe përbërës të tjerë dhe ekuilibrojnë sistemin ton imunitar. Një ndër ushqimet më të pasura me probiotik është kefiri, por edhe kosi, lakra turshi e bërë në shtëpi, çokolata e zezë, bananet dhe domatet. Nëse dëshironi të ruani ekuilibrin e florës intestinale, është e nevojshme të kufizoni dozën e ushqimeve që shkaktojnë bakteret e shëndetshme. Buka e bardhë është një prej këtyre ushqimeve. Mos hezitoni të zgjidhni bukën integrale që përmban proteina dhe përbërës ushqimor shtesë.